انا برمي جارا انا باش بي يوم e pa gjitha. Një test kodit. Janë këto fjalët që të prekin në shpirt të gjysh sadikut, një moshuar me banim në rrëshen. Pra është banesa juaj apo me qira? Jo, me qira. Paguaj 100.000 lekë mujë, 100.000 lekë mërë pension. Ma nuk marë. Edhe e dyta, unë jam halë për shpejt. Kushtet lëmë për të dëshiruar në banesën ku ju jetoni me qira? E keni bërë thirje bashkis për banesën? I kina banë thirje, qasë që kina thënë ke bashkia. E në përmi qara, e në pas pi jam, e pa gjitha. Të ditë kura shi madhë, si a bëtë? Për shtu tu, rapat, kone gënë, me nërish kanalit, regionalit, drejtimit, po, të ashti, unë këmë halë në shpis, ma shumë. U përmytët? Po, përmytët, që këmë pastru. Së këmë lënë gjënë babë, një test kotit. Sa persona jetoni në këtë banesë? Tu, në, dy. Për në, se guja, guja më kajtë. Ashtë. Ti dhe djali jetoni? Po, po. Djali punon? Punon punë privat, ku të dali? Po patë mundësi, shtetit, e di Romës, edhe kujtë të qohë që ka dhe gjyrë më të portën, i kërkoj një shtetit që të më nanimojnë. Na si si prikë qaj së të dhe. 100.000 lekë pension, kujtë japë, atë japë atyne, atë japë i lojët, a kërkuj. Kam punu të 30 vjetë shtetë, veç me 100.000 vjetë arrej. Gjyrë Sadiku u kërkon shqiptarve të vëndorë në zemër dhe ti mundësojnë ati një dhomë për të futur kokën dhe të pleqëroj ditë që i kam betur. Ti merë 100.000 lekë pension, dërko që ke detyrim e qiraje, pushime dhe ilaqës, si a bënë? Ti mërë bërsh, kënë kënë, bërsh, merë këtu, 2.000 anë qëtër, merë, e në me zërë jo vlajë. Ska me që me bënë, ne siria jo në ashtë të tonë. Po patë mësi, shteti, në një mëgoje, në apë një forë shumë të mëllë, se im të jetu me zërë. Me zërë. Hi bërë tu, hi bërë atje, shpi jo, zjo jo, kërmarë këmë hi që tu, në këto kosejnë atë barakat e si kanë gjënë kohës partijës punë, që kanë gjënë mazina. Edhe rrimë këtë të, kjo jetë me zëri. Në jesë në ka pakur, 10-20-30 vjetë, që në kohën e partijës punë. E pletat të këmë bëllit këke bashkia, i këmë bëllit atë kënë kënë, hinë njoni kretar, hinë qedri, hinë qedri, hinë ditë qedri, asë një njëmë. Këgënë në botë, në e në kanë në në qëtu. Hajtë që të kalujë rralë në ula marë. Kjo është teti. Për ne, kur të më një mëjë, të më qëtë si prisitatë. Kur të akësua vjetarë cishme, në një mëjë të pakëtë. Jëtë në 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 batë, më më gjithëtuna. Po jëtë një tesë ma koti nuk kamo, si të të viri kësaj bote, nuk japë dukë.